Apo ata vetë që e quajnë ashtu quajtur es-salaf, janë domethënë nën emrin e Wahabijeve që mos me t'i njoh, pse e kanë besimin e gabuar. Allahu subhanahu wa taala ka ekzistuar pa vend, edhe ekziston pa vend. Ai që i cakton Allahit vend, o dosh jashtë Islamit. Veç një argument po të po du me tregue, ku Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an. Allahu nuk është i ngjajshëm me asnjë send. Atëre mendo pak me logjikë për kanë është fjala asnjë send. Për krijesa që i ka kriju, për atë, nuk do të thotë për diçka tjetër. Po me asnjë send e ka kuptimin që atë që ka kriju. E Allah është i vetmi krijues i gjithësisë, që ka kriju çdo send, i vetmi krijues. Do të thotë edhe vendin e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Alia radiallahu anhu, sikur që e dim, ka qenë djali i haxhës pejgamberit alayhis salam. Ishte me dijeni të të naltë sa i përket, kishte njohuri të madhe në Islam. Ai tregonte me një thënie, komentim, që Allahu ekzistonte i përhershëm pa vend, edhe e ka kriju vendin edhe ekziston prapë si si ka qenë, se Allahu nuk ndryshon. Do të thotë që Allahu e ka kriju vendin edhe ekziston pa vend. Sa i përket kësaj teme që Allah ekziston pa vend, kemi shumë argumente vëllezër ku Allah subhanahu wa taala thot ne kemi krijuar qiellet, ne kemi krijuar tokat, ne kemi krijuar natën, ditën, yjet, e kemi krijuar do të thotë që s'ka qenë me një kohë. E kemi krijuar do të thotë se s'ka qenë me një kohë, edhe ka fillimin. Do të thotë edhe nata s'ka qenë me një kohë, po Allah e ka kriju subhanahu wa taala. Edhe dita s'ka qenë me një kohë, Allah e ka kriju subhanahu wa taala. Çdo send. Ama kush ai është ai i cili s'ka fillim? Është Allahu subhanahu wa taala. I cili nuk ka fillim edhe nuk ka mbarim. Është i përhershëm i cili nuk vdes kurrë. Do të thotë që ai në këtë argument që do të thonë çdo send që e ka fillimin, do të thotë që është i krijuar nga Allahu, po me një ajet, me një ajet tjetër thotë Allahu subhanahu wa taala që çdo send që e ka krijuar përmbahet nga masa, nga trupi. Do të thotë çdo send që e ka kriju është nga trupi. Kurse me ajetin që e përmendëm më herët të surat Al-Shura, ajeti 11, që Allahu nuk i ka ngjashmëri me asnjë send, do të thotë që Allahu nuk ka trup dhe nuk ka edhe nuk i përngjan askujt. Ose e kemi surat Al-Ikhlas, ku thot Allahu subhanahu wa taala lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, që Allahu nuk është i ngjashëm me asnjëkënd ose dikush që i përngjan Allahut, hasha lillah. Ktu për ai që ka logjikë të shëndosh, mendje të shëndosh, mjafton këto argumente. Këto argumente na kuptojnë këto bindje, se çdo ajet është bindje. E ai që i kundërshton këto, ta dije që o do, është dalë nga feja islame, e i thirr të gjithë muslimanët që të ruhen nga këta grupacionet, kofshin këtu në diasporë, apo në Gjermani, apo dhe aty në trojet tona për fat i keq që është më të madhe, a? Edhe që të kthehen islam edhe të largohen nga ata, që mos kenë beseda me këta grupacione të ndryshme. Ne jemi ata që ne do të vazhdojmë ma tutje me dhon vrejtje, ndaj këtij PFK që e quajnë vetin, jo që është dikushi, se prej, me këtë mënyrë duke e thirrë në debatim, ka marrë në atë kuptim e qunë sikur i çmuar, hasha lillah. Ai nuk është i çmuar, ne kemi dashur vetëm ta tregojmë të vërtetën. A? Kështu që, po ishte fjala po në fund, unë e japi vëllaut fjalën, i cili do të folë edhe në gjuhën turqe. Edhe për ka do ta përfundoj, inshallah taala do të vazhdoj me disa sene tjera mandej që janë domethënë sene gabime që i bëjnë ata. Allah ju shpërbleftë për ndëgjim për momentin.